PSHDK-ja ishte porta ndërmjet së cilës Kosova ka hapur shumë dyert të mbyllura me Evropën. PSHDK-ja synon konsolidimin e mëtejm të orientimit evropian të shqiptarëve. Misioni i ri është frymëzim për rrugën tonë drejt Brukselit dhe për afrim kulturor, ekonomik dhe social për perëndimin. Misioni i ri po ashtu është bashkimi në të mirë të vlerave të përbashkëta, të cilat qëndrojnë në themelet e Europës. Voto Misioni i ri 58, voto Dr. Ugë Berisha, numër 82.